do të plaken në opozit, e do të rrokaten në opozit. Për çka e kanë përdor këta që tash janë në opozit dikur aleancën me Perëndimin? E kanë përdor, e kanë keq përdor aleancën me Perëndimin për me ambalazhu ose hajnin ose tradhtin e tyre. Prandaj ata u larguan nga pushteti dhe prandaj ata nuk do të kthehen më në pushtet. Aleanca me Perëndimin, partneriteti me Perëndimin, miqësia me Perëndimin, përdoret për ta forcuar ushtrinë e kurrë për ta ambalazhuar hajnin apo tradhtin, siç bën ata që dikur ishin pushtet, e tash janë në opozit, e do të plaken në opozit, e do të rrokaten në opozit.